Në Durrës, kryetari i Partisë Demokratike ka prezantuar një pjesë të projektit për energjinë. Në takimin me banorët, ai u shpreh për rishikimin e marrëveshjes së pagesës së faturave të prapambetura dhe kamat vonesave të akumuluara në vite. Amnistia e parë që do bëjmë është anulimi i këtyre marrëveshjeve dhe heqja e së ndërtimit të kësaj pagë nga 35.000 familje shqiptare. Ato marrëveshjet e falshme, ato marrëveshjet që bëjnë dhe detyrojnë të paguani 25-28.000 e më shumë lekë në muaj, një organizatë që quhet OSHE, dhe që në vend të të sjellë dritë, nga sjellë arsim, nga sjellë stres, nga sjellë depresion, dhe ju as vras xhepat, për të mbushur xhepat nga xhepat dhe bankës tij. Legalizimet do të jenë po ashtu në qendër të programit në mandatin e parë qeverisës, pas 25 prillit u shpreh Basha. Me angazhimin tonë për të përfunduar një borx që kemi nga jush, një premtim pa majtë 8 vitet e një ramës, po borxin fakës i onë, së sot e këshim e kur ati në dorë, që është përbyllja procesit legalizimeve për gjitha i në shqitare, pas i presin, për kurbanizimin dhe të duke akuzuar se në 8 vite qeveria Rama nuk ka investuar në rrugët e lagjeve, Basha theksoi se shqiptarët ka nevojë për një qeveri që do të kujdeset për ta. Edhe një herë, ai nënvizoi se do të rishikohen kontratat koncesionare, duke shkuar deri në konfiskim për ata që kanë shkelur ligjin.